Më ngët për punën opozitare planifikojnë të përvjelin posa t'i kthejnë ulseve parlamentare. Deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës në seancën e parë të sesionit vjeshtor të kuvendit do të inicojnë krijimin e një komisioni hetimor për kështëpërdorimet e mundshme me rezervat shtetërore. Hetimi synon të zbardh abuzimet e përmendura në përgjimet për grurin e vajin. Të kuptojmë cila është procedura që është ndjekur, të kuptojmë sa janë hapur të ndërë për rezervën shtetërore, nëse po, si ka shkuar, nëse jo, pse jo. LDK në një konferencë për media bëri të ditur se me këtë proces më tënë të zbuloj ndikimin e pushtetit në këtë çështje. Kush dhe si e ka menaxhuar këtë proces? Qen nga fillimi deri në fund? Cilët kanë qenë aktorët e pushtetit që kanë drejtuar këtë proces? Cila mund tjetë afërsia eventualve për të fituesve tyre kontratave me pushtetin? Përgjigjet që si mori në kuvend me që u cilësuan sekret shtetëror, kjo parti pret i gjej në këtë hetim. Nëse këto kontrata janë klasifikuar si sekrete, cila është forma që është përdorë për t'i vlerësuar si sekrete? Ndërtëftuarit në këtë komision pritet e jetë ministra e tregtisë Rozeta Hajdari, e cila pas publikimit të përgjimeve dorëzoi padi në gjykatën themelore në Prishtinë.